Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shijshme, tradicionale, pulë me rosnica. Përbërësit kryesor për këtë recetë është pula e fshatit edhe rosnica që do të bëhet me vezë dhe me miell. Gjalp, pak salcë për t'ia dhënë pak shijen, vaj, piper dhe krip. Pra, këta janë përbërësit e recetës. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë do të bëhet në prerja e pulës dhe ndarja në pjesë. Mund të bëhet edhe kështu siç është, por receta tradicionale është që të ndahet pula në pjesë të veçanta. Këto janë pjesë të pulës që i kemi ndarë, sepse tani do t'ja japim një skuqje të lehtë dhe më mrapa do t'i hedhim tek tigani të zi. Tani hedhim vajin. Sasia e vajit është 3-4 lugë, pra në varet nga sa mish kemi, pra sa e madhe është pula. Njëkohësisht do t'hedhim edhe pak gjalp. Gjalpi duhet patjetër sepse jep aromën. Vaj dhe gjalpi që pe hedhim tani do të shërbejnë edhe për skuqjen e rosnicës, prandaj mos të duket shumë. E shkrim edhe gjalpin dhe në këtë moment vendosim pjesët e pulës një dhe nga një për t'i skuqur. Shikojmë pra dhe i rëtullojmë në anën tjetër, sepse kanë marrë faqe. Pasi kanë marrë faqe dhe në anën tjetër, hiqen avash avash dhe vendosen tek tenxheria ku do t'i zihen. Pjesët e pulës janë skuqur në të dy anët, pra kanë marrë faqe, kurse me sasinë e vajit dhe gjalpit që kemi skuqur, do ta ruajmë për rosnicën. Tani do ta vendosim pulën që të ziejë. Pra do të hedhim 1 litër e 1 gjysmë ujë. Dhe do ta lëm të zihet për 30 minuta, por mbahet edhe tek pula. Pula jonë është pulë fshati e re, pra është zog i ri dhe nuk do kush shumë. Për 30 minuta ziher, por edhe do ta provojmë. Për përgatitjen e rosnicës mund t'i gjejmë edhe të gatshme, por unë kam qef gjithmonë gatimet t'i bëj vetë. Prandaj po ja shpjegoj edhe ju si bëhet rosnica. Mirë sasia e miellit që tham, hedhim edhe kripën, 1 lugë kafije krip. Tani do të bëjmë thyrjen e vezëve. Dhe vazhdojmë të bëjmë përzierjen e vezëve me miellin. Pra është krejt e lehtë, është origjinal sikur bëjmë brumin e byrekut, por do të bëhet në fortë. Do të më shikoni mua. Është shumë e lehtë. Pra do të keni parasysh, siç e tham në fillim, se sasia e miellit nuk është fikse, sepse varet gjithmonë nga veza. Nëse veza e madhe, sasia e miellit duhet të shkohet duke shtuar, pra nuk do ta merrni miellin fiks. Tani do ta hedhim tek tepsinja, sepse e bëjmë me kollaj. Do t'i shtojmë prap një. Do dalin një masë e fortë, pra. Jo si byreku.
Rosnica është shumë e lehtë për ta bërë, pra. Thjesht duhet që brumi mos të ngelet i butë. Nëse brumi i butë, do të shkoni t'ja shtoni prapë millin. Se vetëm milli e bën që të ndohet në cupza të vogla. Ja. Kur është e thotë, ndohet shumë kollaj. Dhe bëhet rosnica shumë e mirë. Pra, kështu do të rrini duke trazuar me 2 durët. Ta shikojmë pulën, pra. Pothuajse on zije, sepse do të zhitë edhe 10 minuta me rosnicën. Është bërë fiks. E largojmë nga zjarri. Tek vaji dhe tek gjarpi që skuqen pjesët e pulës, tani do bëjmë skuqjen e rosnicës, pra. Dhe vazhdojmë me përzi, derisa rosnica të marrë një ngjyrë të verdhë, pra. Derisa ta shohim që është skuq. Hidhim edhe pak salcë, sa për t'ia dhënë pak ngjyrë. Dhe tani do ta hedhim tek pula, që është të zirë dhe është gati. Lëngu i pulës. Dhe do ta përzij avash për disa minuta, në mënyrë që rosnica mos na ngjitet në fundin e tenxherës. Pra në momentin që ka fillu të valoj, tani nuk e përzim më, e lam në temperaturë të ulët dhe ja hedhim sasinë e kripës të piperit dhe nëse kemi dëshirë, hedhim edhe spec të kuq të djegst. Pra hedhim piperin e zi. Një lugë rraf shkrip. Dhe do ta provojmë, qoftë nuk e kemi aq sa ne e dëshirojmë, mund t'ja shtojmë përsëri. Por në fillim nuk do të hedhim shumë. Pra në momentin që tani ka fillu të valoj, nuk ngjitet më në fundin e tenxherës, do ta lëm të zihet për 10 minuta. Pra rosnica jonë do të zihet për 10 minuta në temperaturë të ngadaltë. Ja, pra të dashur miq, kjo është receta që përgatita sot me shumë dashuri, pulë me rosnica. Në qoftë se gatuni një herë, herën tjetër do ta gatuni me patjetër. Duke ju falendruar shumë për ndjekjen që më bët, mos harroni të bëni subscribe të kanalin. Shihemi së shpejti në videon e radhës. Mirupafshim!